ka kryer Ministria Drejtësisë një kontroll ndaj shërbimit përmarimor dhe a ka konkluzione për të minimizuar viktimizimin e shtetësve shqiptare nga kredeqësia? Anila, në aspektin e trajtimit institucional dhe ligjor, unë tashmë e konsideroj të tejkaluar këtë proces. Ka një grup pune që funksionon dhe mlidhet pothuajse çdo javë edhe me Bankën e Shqipërisë, edhe me ekspertë të Ministrisë Drejtësisë, edhe të zyrës kryeministrit. Është përcaktuar një plan veprimi i qartë se si ne po i qasemi këtij fenomeni që të mos përsëritet në të ardhmen. Nuk janë për masat e ati fenomeni që është thonë në media, por duat falenderoj në këtë proces edhe bashkëpunimin që kemi patur me Prorin e Tiranës. Dhe sot unë e konsideroj moment të te kaluar, cilat janë hapat e shpet, kemi bërë gati ndryshimet e ligjit për shërbimin përmbarimor privat, ja kemi dërguar le të themi dhomës kombëtare përmbarimit privat, nuk e kemi hedhur ende për konsultim publik, po sa na takon ne si Ministri i Drejtësisë, mendojmë një paket ndryshimesh në atë ligj, për të forcuar mekanizmat e kontrollit dhe të monitorimit të Ministrisë Drejtësisë dhe të Ministrit Drejtësisë mbi këtë shërbim publik. Pra, jemi në rrugën e duhur për t'i dhënë përfundimisht zgjidhje këtij problemi. Keni një shifër se sa? Dhe më lejoni të them, me të cilët që të gjitha llogaritë bankare, të bllokuara në këtë proces janë të zhbllokuara. Në një bashkëpunim që kemi patur dhe me Prorin e Tiranës. Nuk ka në këtë procesin e mikrokredive, sot që flasim, nuk ka asnjë llogari bankare të bllokuar. Janë që të gjitha të zhbllokuara. Pasuritë sigurisht që ka një procedurë tjetër. Faleminderit.